Mbi 19.000 kilometra katror janë një pasuri e rallë flore dhe faune në tre parqet kombëtare dhe zonat e mbrojtura në liqenin e Ohrit e Prespës, që u shërbin rreth 1.5 milion banorve në Shqipëri e Maqedonje. Liqeni i Ohrit shquhet për faunën endemike, veçanërisht atë të peshqve, ndërkohë që Prespa e Madhe shquhet për koloninë më të madhe në Evropë riprodhuese të pelikanit dalmat. Ndërkohë që liqeni Shkodrës, pa çka që është jashtë i projekti, shquhet për ligatinat, për kënetat, për ligatinat shumë të gjëra që ka brenda ekosistemit. Por pavarësisht se flora dhe fauna e pasur e me specie të ralla e rajonit Ohër-Prespa është e mbrojtur me ligj, Shqipëria dhe Maqedonia duket se kanë ende shumë për të bërë, ndaj dhe Bashkimi Evropian vazhdon të mbështesë në projektet e përbashkëta. Ekosistemi pyjor është një nga ekosistemet më interesante dhe më komplekse që gjendet në to, ndaj dhe menaxhimi i tyre është jo pak i vështirë, pasi lidhet ngushtësisht me nevojat e njerëzit për ushqim, ngroje dhe veshje. Zhvillimi dhe implementimi i sistemit të monitorimit të integruar të burimeve natyrore, zhvillimi i skenareve të ndryshëm të planeve të veprimeve për përdorimin e qëndrueshëm dhe diversifikimin e shërbimeve më të rëndësishme të ekosistemit të zonës ndërkufitare Ohër-Prespa. Projekti për mbrojtjen e ekosistemit të rajonit ndërkufitar Ohër-Prespa zhvillohet në bashkëpunim me palën maqedonase si një projekt i financuar nga Bashkimi Evropian.